unë nuk ma në përvjetore pjesë kur në ofër me do t'jenë gjenatët e mija që i njërunë luftën, sepse momente që ishte kushtimi për luftë pas vrasës të familjes, së Adem Jashajt, komandantorën legendar të gjithë të rinjët, prej poflasim 1936, e dejnë 1939, nëse nuk ka qenë pjesë marës, në ushtrinë që më për ajë do të ketë në CV dezerter, nuk ka shka me thonë, jo kemi këto, se që thato. Po thoni që tash në përvjetoret e koshares, po marrin pjesë ma shumë dezertur, se sa ushtarë të vërtetë. Dhe të vërtetët, unë them që veteranët duhet pa tjetër të pajise me uniform të veteranit, edhe të kendo, më thonë, ato aradhat meritore, në qoftë edhe në përvjetoret e qeverisë,